kapedanët e Gorës dhe nën komiteti i fshehtë për lirinë e Shqipërisë. 28 mars 1906. Një emër emblem që sa do bukur të të shqipërosh, sa rin do të shprehesh gjithë madhështinë tënde, sepse nuk je vetëm mal, si që të huajt slavë të kanë pagzuar Gorë, por edhe kodra e ultësira, matan e mëktan në rrugës nacionale me bukurit prallore të Valamarës, Lenjes, Kozelit e malit të that Kuror. Trupin shtrir si prisat e tu kaçak, lodhur betejash në dy rrethe, po Gradec e Korç dhe mbi 70 fshatra në 5 komuna, Qërav, Beragosht, Vaskopoj, Lozhan dhe Pirk, hije të rëndë lëshon nga qafa e Ploqës dhe qafa e Panjës në veri, deri në malsin e Vithkuqit në jug, nga krahinat e Vërçës dhe Oparit në Perëndim, deri në fushën e Korçës dhe malin e Thapë në Lindje. Të flasësh për krainë e Gorës, automatikisht ndje në emocionet fuqishme dhe unë personalisht kam dy simbole më dha, si thua, për këtë krahin, që me njëherë më vinë ndërment. Në radhë parë është Vallja Gorarçe, një perle kulturës shqiptare, e cila i përfshin të gjitha aty, edhe anën estetike, edhe anën kulturore, edhe anën historike, edhe madhështinë, edhe finesën e kësaj krahine. Dhe e dyta është si të thuash, ai që unë e quaj Olimpi i Gorës, është Guri Kamjes, një vepër natyrore madhështore, të cilës ndoshta ata që kanë pranë edhe nuk ja din shumë kimetin, por ata që kanë larkë e lërsojnë si një gjë të mrekullueshme. Në zemrën e çdo shqiptari, Gorë, nuse malësie, i ke hedhur rrënjët e thella me tre simbolet diamant të identitetit të ndëvezullues. Gurit madhështor të Kamjes, Valles Gorarçe, që tronditi Dijon, edhe kapedanin Vigan, Kajo Babjeni, liberator. Edhe rudat, moshën, historin, sa rindo t'i shprej emri yt pa emrin e vërtet atëror, ndër më të lashtat krahina për qarkun e Korçës dhe Shqiprin, që ruan në gjirin tënë dëshmi të rrallat nga prehistoria e famshme e kulturës së Maliqit, deri në varret e Selcës, mi vjeçari i parë para erës së re, Sumizën, Kakaqin dhe hijen e Korpit. E ndarë në mes nga lumi i Devollë, Gorë sipërme, djathtas Rrjedhës, dhe Gorë poshtme, Majtas, dokumentuar si njësi më vete gjeografike qysh në shekullin e 9 të erës sonë, viti 810, sigurisht që je më e hershme, shtrati fiseve ilire të enkelejve dhe desareteve. Fuqizuar në kohën e dinastisë Muzakajve, viti 1280, me influencë deri kufi me Skraparin, Gramshin, Ohrin dhe Korçën, herë në nënvartësin e kryepëshkopatës e Ohrit, herë manastirit dhe herë e pavarur në administratën turke, favorizuar nga terreni ytë malor, tepër i vështirë për të bërë zap e nënshtruar. Krajina e Gorës
përbëhet nga 17 fshatra. Shtrirja e saj gjeografike fillon në të dy krahët e lumit Devoll. Sigur Gjevairi qëndroi në trojet e tua, së pari qyteza e Voskopojës, Nica, Shqipcka, Grabova, Zbogji, Zvirina e tjerë. Por dy fjalë më tepër për ty do t'i themi Voskopojë. Si pas studiojësve të ndryshëm, si dhe ish pedagogu të Akademisë së Re, Mihal Gora nga Shqipcka, qyteti i Voskopojës i ka fillimet e veta që në shekullin e 14. Gurin e parë për të e kanë vënë mjeshtrit e mëdhenj nga Voskopi, fshat në rrëzën e poshtme të fushës së Korçës, nga ku ka marrë edhe emrin qyteti i Voskopojës. Kur hordhit osmane u adogjen fshatin, banorët e Voskopit shkuan dhe ndërtuan shtëpit e tyre pikrisht në Voskopin e ri, që më vonë u quajt Voskopoj. Përveç gorarve, Voskopoja u shtua me popullsi të ardhur edhe nga Mokra, Opari, Kolonja, Përmeti, por edhe vlehë që merreshin me zejtari, tregti e blegtori, për të cilat i favorizonte mjedisi gjeografik. Popullësia vlehe, plot energji, kulturë dhe etje për punë, bashkëtoi shkëlqyshëm me vendasit edhe u shfaq si në fushën e zejeve, tregtisë dhe në veprimtarinë shkencore e iluministe. Voskopoja me rreth 20.000 banor e 50 korporata të ndryshme u bë jo vetëm qendër e tregtisë shqiptare, por edhe asaj ballkanike dhe europiane lindore. Aty zuri fill prodhimi kapitalist në formën e manufakturës, kryesisht shtëpiake. Për këtë arsye familjet e pasura tregtare dhe sipërmarrëse dërguan bijtë e tyre në për universitetet e Europës për të shkolluar e marë zanate, ndërsa lulëzimi i veprimtarisë saj arsimore e kulturore, shekulli 18, gjeti shprehjen e vetë me ndërtimin e 24 kishave e manastireve, themelimin e Akademisë së Re 1750, bibliotekës dhe shtypshkronjës 1720, ndër të parat më të mëdhat në Ballkan e Perandorinë Osman. Nga gjiri i burgjezisë voskopojare dolën bijë të shquar të penës që i vunë dijet e tyre në shërbim të lëvrimit të gjuhës shqipe, arsimit kombëtar shqiptar, pedagogjisë përparimtare, didaktikës kundër dogmave mesjetare dhe luftës kundër poshtuesve Osman. Voskopoja shprehte aspiratat e shoqërisë re shqiptare që polinte, pasqyruar në tekstet dhe veprat e Theodor Kavaliotit, rektori i akademisë, Grigor Voskopojari, zëvendës rektori i akademisë, Theodor Haxhi Filipi, i njohur si Daskal Todri, si dhe punimet e mjeshtrave të talentuar të pikturave, afreskve e tjerë. Djegja dhe shkatërimi i Voskopojës 1769-1772, 1789-1916, qenë një humbje madhe për ekonominë dhe kulturën kombëtare shqiptare, por jo dorëzim, betim për ngjallje. Në fund të periudhës së rilindjes sonë, Voskopoja dhe gjithë Gora u bë streh e sigur të qetave patriotike. Taksat e rënda të administratës osmane,
detyrimi i gjatë ushtarak, larg vendlindjes, veprimet e dhunshme, deri burgime apo internime, kishin kohë që kishin ndezur dalgët e urrejtjes dhe zemërimit gorar, shndruar në revolta e përpjekje të armatosëve. Në kohën e pashalëqeve, gora e sipërme ra në ndikimin e bushatlinjve, kurse e poshtme në ndikimin e Alipash të Pelenës. Me gjitha të qëndresa e popullësis vendase, nuk reshti kur kundrejt çdo lloj shfrytëzimi vendas e të huaj. Shpreha më e qartë e saj ishte lëvizja e famshme Kaçake, ku gora ka qenë stre e kaçakve të gjitha trevave për rreth, si dhe e kaçakve të vetë, duke u shndruar kështu në një shkollë të kaçakërisë. Ka dy anë të medaljes ky fenomen tipik gorar, por mbizotëruesi ishte ai pozitiv, shndrimi nga veprimet hakmarse dhe plaçkitse karvanesh, venda e sa e të huaja, në organizim qetash patriotike për liri, arsim e pavarësi kombëtare. Prej saj, ka ndalë kapedanat e dëgjuar Shahin Matraku, Kajo Babjeni, Ismail Durdusha e Malk Zvarishti. Shahin Matraku, nga fshati Popqishti Gorës, ishte një mbrojtës i flakt i rendit dhe qetësis në mbar krahinën, e sidomos në Voskopoj. Ai krijoi qetën e tij rreth vitit 1865 me 50 luftëtar o parak e gorar dhe u përball për 30 vjet rresht me të keqen, duke mbrojtur interesat e shtresave të varfra, deri sa u vra pabesisht në teqen e Vrepskës në vitin 1900. E veçanta e Shahinit ishte sepse në shumë raste u doli karvanëve që shkonin për në Greqi, të merte në pjesë të pasurisë të tyre dhe t'ja u jepte familjeve fshatare të cilit kishin sebepe, kishin në një dasëm, kishin po dhe edhe për raste i dhërime. Është dhe një rast që një familje fshatare e zonës kishte shkuar në pazar për të shitur kaun e punës, që ishte i vetmi mjet për të mbajtur familjen e ti, e kthen nga rruga dhe i jepu të hollat që kish nevoj kjo familje për dasëm që do bënte. Shahin Matraku, qoftë në qetë, qoftë në... Kështu ka qenë dhe për Kajo Babjenin. Qoftë në qetë, qoftë ashtu, nuk bënte dallime fetare. Pra bodyguardin të thashe kishte të krishterë. Në qetën e ti kishte edhe musliman, po dhe të krishterë. Shahin Matraku ka ata anën që ne i quajmë deri diku negative, e cila ndikoj nga kushtet e atëshme, për shkak të padrejtësive të mëdha që bënte administrata turke dhe padrejtësive që i bëshin një grupi fisnor ose familjar. Dhe është e çuditshme se lëvizja kaçake në Gorë ka një veçori se kemi një transmetim brezash. Ata janë nip, stërnip, njëri pas tjetrit. Sepse vazhdusi i Shahin Matrakut është Kajo Babjeni, ishte i nipi tia. Dhe vazhdusi i Kajos pasaj kemi Ismail Durdushën dhe Malk Zvarishtin, që është stërnipi i tyje. Gjyshi temë të kapetandi ka patë fëmi i tezesh, janë të tre, Shahin Matraku, Kajo i Babjenit, Ismaili Dërdusha, ka qenë një për një grëbec. Ardhur momenti i krijimit të nën komitetit, këta i ka nën lapin Themistokli Grmejn, sepse ishte Themistokli oj që organizoj këtë punë, dhe që ranë kontakt me Kajo i Babjenit, dhe janë lidhur pazishmërisht me çështje kombëtare shqiptare. Është aji Ismail Dërdusha dhe Mark Zvarishti që janë vënë shërbim total, të këtij Themistokliut dhe kanë luajtur një rol vendimtar në mbrojtjen e Korçës. Për të përmendur është kapja rob prej tij e patriotit Gjerasim Qiriazi në vitin 1884, që e strehoi në shpellën e Nikës afër Lëngës për shkak të informacionit të rrem si gjoja tregtari kamur
dhe përfaqësues i lartë i administratës osmane. Por pati gabuar, e liroi ikonën e shqiptarizmës, shkoi në Korçë, i ra në gjunjë dhe i kërkoi falje, duke i afruar edhe shërbimin falas për ruajtjen e shkollës së vajzave nga kundërshtarët e kohës, me betimin do të jem qenë roje i shkollës tënde. Për shkollën shqipe dhe lirinë e Gorës, ai luftoi derisa mbylli sytë, duke ia u lënë stafetën nipërve të tij nga motrat, Kajo Babjenit, Ismail Durdusha, Hodo Kribeci, si dhe shumë luftëtarve të tjerë. Çështja e Ismail Matraku nuk është aq e thjeshtë. Më 1900 vdeq Naimi. Në 1902 arrestohet Nucinaci. Po para se të ndodhte kjo së mirë vdekja e Naimit, vritet Ismail Matraku, sepse ishte krau i fuqishëm i shkollës. Dhe s'mund të bënin qoftë dhe spoti Korçës, qoftë të tjerët pa Ismail Matraku. Do më pa eliminuar këtë. Dhe ai që ka qenë prefekti Korçës në atë kohë, ka qenë Mehmet Ali Pash Delvina ose Mehmet Agaraj. Ky ishte kunati i Ferit Pash Vlorës. I kishte më të motrën dhe për çështjen e Ismail Matrakut interesoi jo vetëm valiu i manastirit, në juridiksionin e të cilit që kjo dhe u hapi telashe për gati 3 dekada, por interesoi vetë kreu i perandorisë osmane. Qinj tan, duke përfituar nga dobësia e perandorisë, kërkonin që të zhvati sa më shumë territore nga toka shqiptare. Dhe këtë rrezik të madh, mbas shpërbërjes së lidhjes shqiptare të Prizrenit, patriotët shqiptare kuptuan dhe është ky reagim i fuqishëm që në nëntor të vitit 1905 në manastir mblidhet me nismën e Bajotopullit, profesori i gjuar i matematikës të gjimnazit të manastirit, Alit Brzeshtës, Tejim Zavalanit, Gjergj Riazit e tjerë, pra me iniciativën e tyre, krijohet komiteti shqiptar, komiteti i fshet për lirinë e Shqipërisë, i cili shpall edhe programin e tij që botohet në Sofje në këtë periudhë. Dhe aty shpalli publikisht qëllimi i këtij komiteti, që ishte në radhë të parë riorganizimi dhe ngritja në një stat më të lartë të lëvizjes kombëtare shqiptare për të shkëputur një sahatë më parë nga perandoria. Aty përshkruaj me pika të veçanta njëkohësisht edhe liria e shkollave shqipe, sepse një pjesë këtyre shkollave ishin mbyllur, pra rihapja e këtyre shkollave, përdorimi gjuhës shqipe, të mos lejoheshin djemtë shqiptar që të merreshin ushtar nga perandoria jashtë territoreve të Ballkanit, domethënë pjesës europiane këteja, dhe një serë kërkesa të tjera që ishin imediate për atë kohë. Si mjet i vetëm për realizimin e tyre, konsiderohej lufta e armatosur e çetave. Komiteti, përmes përfaqësuesve që shpërndau në vise të ndryshme të vendit, ngriti degët e veta, komitetet lokale, me të njëjtin emër. Degët e këtij nën komiteti u krijuan në Shkup, në Manastir, në Korçë, në Gjirokastër, Berat, Shkodër, Prizren, të cilët kishin dhe këta rëndësinë e tyre. Një ndër këto degët e Korçës drejtoheshin nga Sami Pojani dhe Themistokli Gërmanje. Pikërisht, njoja e Themistokli Gërmanje me kapitan të Korçës u shfrytëzua për krimin e nën degës të Korçës, që u qojtë në atë kohë nën komitet i fshet krajnor për lirin e Shqipërisë, si qushe në atë kohë në gjuhën popullore, Beslidhja Gorare 1906. Tani në Gorë, lëvizja kaçake transformoi në një lëvizje kombëtare shqiptare patriotike, ku objekti i saj nuk ishte më hakmarrja ndaj pushtuesve turq, nuk ishin sulmet objekt tashmë i karvaneve tregtare të tjerë, nuk ishin grindjet edhe zgjidhja e tyre me anë forcës, por ishte një objektiv më i madh, më i lartë për çështje kombëtare. Figura kryesore që organizoi ngritjen e këtij nën komiteti ka qenë patrioti i shquar Themistokli Gërmenji, antar i Komitetit të Fshet për Lirinë e Shqipërisë, Dega Korçë, kurse 12 kapedanët e parë në nënshkrues
të nën komitetit krajnor të Gorës ishin Gjelo Selca, Kajo Babjeni, Koçi Plovishti, Hasan Lojani, Telha Senishti, Fejim Zbogji, Aslan Dolaneci, Pasho Krushova, Feta Goça, Pasho Koloneci, Tosun Dërdusha, Ismail Selimolari, Malk Zvarishti dhe Hysen Pirgu, të cilët edhe pse nuk ishin në takimin themelues të 28 marsit 1906, shumë shpejt u bën firmëtar dhe mbështetës të vendimeve të marra nga ky nën komitet. Pse ka vlera shumë nën komiteti? Ka vlera sepse jo kudo krijuan këtë nën komitetet. Dhe Gora ishte një krajina e madhe, aq e madhe sa ishte pesh Korçës. Edhe nga krajina tjera, nga kolonja kanë ardhur. Qetat e Salibutkës, edhe nga Vaklefet kanë ardhur, dhe nga Opari ka pasur. Po përpjekja që ka bërë Kajo Babjeni është vendimtare. Roli që këta kanë luajtur në shmangjen e puçit grek të Korçës në 14-ën ka qenë vendimtar. Roli që kanë luajtur gorarët në mbrojtjen e shkollave shqipe, sidomos shkollës së Vashave, Gjerasim Qiriazin, ka qenë vendimtar. Po këta kapitan janë mbledhur mbas 11 vitve, pikërisht në këtë teqe, në teqen e Melçanit, ku ka qenë Qërshis Topli, Bajo Topli, Temistokli Gërmeni, Fejim Zbogji, Kajo Babjeni, edhe me rrët 12, dhe kanë marrë një vendim që ishte, si me thënë, një dhanë besë njëri titri në luftë kundur Grekut. Pra këtu është bërë beslidhja. Në këto aktivitete kanë marrë pjesë, ose si me thënë në gjuhën ashtu si shushe, si që ka qojtur Temistokliu, bashkë me Qërshistoblë e Bajtoblë, djepin e lëvizjes të kapitanëve gorarë. Pra, aty kanë qenë, si më thënë, mikpritja e gjithë të reqetëve të Shqipërisë juglindore. Gjeladin Karafil Meftaraga, Gjelo Selca, lindur në vitin 1876. Selcari me famë që gjëndej më këmbë sa herë vieshin në diskutim fatet e dheut, ishte jo thjesht një emër mes të gjithve, por një potencial shpërthyes adetar që vetëm me prezencë hithte në luft një krahin të tërë. Ai ishte një prisë i heshtur, i urt, nga brënda vulkan, që nuk pëlqente tituj e ofiqe, por e kërkoj koha të ndodhej në krye të nën komitetit gorar dhe nuk u shman. Nën komiteti krajnor i Gorës drejtoj nga Gjelo Selca dhe në mbledhjen organizative të këti nën komiteti mori pjesë si deleguar nga komiteti i Korçës edhe Themistokli Gërmenjë. Nuk ishte fjalë kapedan Gjelua, vetëm vepra. Te guri kamjes e në mokur e mbante frymën për të organizuar komisionin për mbrojtjen e Pogradecit në 28 korrik të 1912-ës, krahas kapedan Kajo Babjenit në ballë të luftës me grekët në Maliq viti 1913. E gjeje në kuvendin e Pogradecit për të ruajtur atë gjevahir shqiptar në krah të Themistokli Gërmenjit për Republikën Autonome të Korçës dhe dëshmori par i kësaj republike, vrar nga francezët në tetor 1917, ditën që arrestuan shumë burra të administratës së republikës dhe i quan në burgun e Selanikut. Kajo Ibrahim Zere, Babjeni, 1833-1923. Prisi Kaçakris, kryekapedani Qelibar, kryetrimi qetave të Gorës, nipi Shahin Matrakut dhe pjestari qetës të ti.
Kajo Babieni në 12-ën ka bërë një fisnikëri shumë të madhe me motrat Sevasti dhe Parashevici Riazi dhe me të shoqin e Sevastis. Atëre erdhi Greku dhe do t'i kishin zënë të gjallë dhe do kishte pasur fatin e Papalambro Ballamaçit, që bashkë me të vllana e masakruan. Ndërsa ai doli në kodrën e Shëmbëllisë, u vuri zjarin me mitraloz Kajo Babieni dhe i shpëtoi këto dy motrat edhe të shoqin e Sevastisë dhe masandaj ato u larguan e tjera, pra Kajua e ka këtë merit. Do më thëmë, vazhdoj lidhjet e ti me lëvizjen patriotike. Ishte i pari kapedan që ra në kontakt me ikonën e shqiptarizmës, Themistokli Gërmenji, dhe lidhi besën së bashku me prisit e tjerë gorar në pranverë 1906, për të qenë krahu i djathtë i lëvizjes kombëtare shqiptare. Me përgjegjësinë mbi supet të luftës për liri, për të, si ishte më prioritare grabitja e karvaneve tregtare, goditja mbi koshadhet dhe ekspeditat ndëshkimore, por sulmi mbi dislokimet turke dhe përgatitja e kryengritjes armatosë. Nga kjo lartësi e shohim atë në krah të bajo e qerqisë topullit në kuvendin e Zbojit 1907, në mbledhjen e Frashërit 1911, në hyrjen triumfatore të kryengritësve në Korçë gusht 1912. Ka pasur lidhje me Themistokli Gërmenjin, që krijoi Republikën e Korçës, dhe me Sali Butkën. Dhe është bërë krah i këtyre dy aksioneve të mëdha, krijimi të Republikës së Korçës dhe njëkohësisht shpalljes së Korçës Republike Autonome, ku dora kryesore ka qenë Themistokli, pasi u vrap. Ky këtë punë e mori përsipër Sali Butka dhe bashkë me Kajo Babienin edhe me qetën e tij, ata duke e paraqitur, duke u rrotulluar këto çeta disa herë, u jep shtypin komandantit francez, sikur këta ishin jo 50-100, por sigurisht 1500 veta. Dhe kjo është për toj Korçën. Ai i përfaqësoi me dinjitet Gorën në shpalljen e pavarësisë në Vlorë nga Ismail Qemal. Në piedestal e ngriti Kajon lufta titanike për shpëtimin e Korçës në krye të 200 trimave gorar në puçin grek të 2 prillit 1914 në krah të Themistokli Gërmenjit, Abdyl Ypit, Qamil Panaritit, Hysen Nikolicës e tjerë. Ai ishte mbrojtës i flakët i Republikës Autonome të Korçës 1916-1918 dhe delegati Gorës në Kongresin e Lushnjës 1920. Kapedani në rojet në vitin 1923, yllë që shuhet kur, gdhëndur për çka ishte në vargjet lapidar të poetit Koçi Petriti. Në vërtet kam qënë trim, po s'kam qënë për fukarejnë, le të shuhet varri im gëryer nga 100 për rejnë. Ismail Dërdusha, 1868-1911, stërnip i Shahin Matrakut, i rritur me zvojtjeve dhe mirimit, duke parë fytyrat e përvojtura të bashkëfshatarve, rrahjen e tyre prej gjandarve dhe taksamledhësve, lotët e grave dhe fëmijëve që rrëmbehej dhia e fundit dhe u hiqej nga goja pika e dhallit, qysherët i lindi në shpirtu urrejtja kundër sundimit turk. Ai njihej në ato anë si njeriu që s'ta përtonte, nuk i bëje dot dy fjalë me të. E kështu grykave e maleve si sorkall, skaliti ai figurën e kapedanit të ardhshëm. Natyrisht, pati dhe veprimet gabuara ndaj njerëzve të vet dhe shtresës së tij. Por në tërsi që në interes të fukarenjve dhe atë dheut. Në fshatin tonë kanë qenë dy figura të shquara,
Ismail Dërdusha dhe Tosun Dërdusha, të cilët gjithë në vitin 1906 në fshatin Strelcë janë mbledhur burrat më të zgjuar të asaj kohe, u ngrumbulluan në Strelcë dhe vendosnë së gjithë së bashku për të lidhur beslidhjen gorare. Deri në vitin 1905 veproi lirë me qetën Shkrepave, ndërsa pas takimit me Themistokli Gërmenjin në odat gorare 1906 dhe krijimi të nën komitetit të fshet për lirinë e Shqipërisë, u përfshi në veprime të organizuara luftarake nga Lenia në Malin e Thatë, në Kakaç e në Vërçun, sidomos kundër forcave bulgaro-makedonase që kishin pretendime territoriale rreth Pogradecit. Me famë është përleshja e ashpër e tij kundër forcave të kajmekamit të Pogradecit, në gurin e kamjes e Vërdov, ku i shpartaloi ato, ndonse me dredhi, kajmekami mundi ta shpëtoi lëkurën. Ismail Dërdusha ra duke luftuar si dragoj në pjersit e Malit të Thatë, mbi Podgorije, në dhjetor të vitit 1911, ndërsa poeti i thuri vargjet piskam, të qau mali i that, kodra dhe fusha, dhe burrat e grat, o Ismail Dërdusha. Malkë zvarishti, bir i zvarisht gorës së poshtme, lindur në vitin 1874, që i ri nuk u pajtua me sundimin otoman dhe doli kaçak, duke ju shmangur koshalleve turke, fshehur shpellave e guave, ngran e pangran. Karakteri ashpër i tij, temperamenti i rrëmbyer, e quan shpesh në veprime të pajustifikueshme, por kur erdhi momenti, u gjet në anën e duhur të historisë, në luftën për liri e pavarësi, në krye të kuvendit në Gorë, mars 1906, dhe bashkë me Kajo Babjenin, i premtuan Themistokliut për çështjen e Adheut, jemi gati, na lajmëro ditën apo natën, dhe na ke atje ku na kërkon. Ishte në ball të luftës kundër puçit grek të 2 prillit 1914 për mbrojtjen e Korçës. Ishte në ngjarjet e hidhura të Voskopojës, tetor 1916, në kishën e Shën Prodhomit, e mbrojti atë. Urreu pushtuesit francez pas vrasjes së pabes të Themistokli Gërmenjit, dhe në 20 maj 1920 gjëndej në grykën e Zvezdës kundër pushtuesve grek. Mësi e shtu nga lufta në fshat, ju kundër vumë për të vrarë, edhe e futën nipin e tia. Ky duke shirë vranë në lemë, e që i mati një lek për të mbrojtur. Në atë kohë e që i që lekën duke shirë vranë, edhe e gjojti i nipi e vrau. Ndërsa poetët do t'i këndonin, re, por pushka s'heshti, në gjdo bryk e shteg, gora këng të ngriti, o malkë me flelet. Hasan Veiz Braqe, Cane Lojani, 1871-1937, renditet ndër burrat e mençur me pesh që kishin bërë emër për te Lozhanit e krahinës, ndaj dhe përmbi emër mbante emrin e fshatit. Canja kishte lidhje gjaku me shumë kapedan të qetave, konkretisht djalë tezeje me Shahin Matrakun, e përjedhoi edhe ju bë pjesa e heshtur e kundërshtimit të administratës osmane dhe veprimtari palodur kundër saj.
Me rreshtimin në radhët e nën komitetit të fshet, lidhi një miqësi tepër të ngushtë me Themistokli Gërmenjin, aq sa ky i fundit e kishte strehë të sigurt shtëpinë e tij kur vinte në Gorë. Cane Lozhani shërbente edhe si ndërlidhës i krahinës së Gorës me Korçën dhe patriotët që vepronin atje e në rrethinat. Çdo informacion, çdo udhëzim Themistokliu e jepte në përmjet Canes që vepronte në komiteti i fshet i Gorës. Po ashtu dhe për çdo veprim dhe çdo informacion në komiteti i fshet i Gorës dërgonte Canen tek Themistokli Gërmenji ku takoheshin në një cep të hanit në Korçë. Për këto sakrifica, poeti Petrit Braçe do i këndonte. Ja, Canë Lozhani, ditë e natë në udhë, nga malet e Gorës, tek Themistokliu. Fehim Tafil Vila, Zbëgji, 1878-1957, biri i Zbëgjit atë detarë, burr me taban, një figurë komplekse, i shkolluar. Nën kujdesin e familjes së tij arsimdashëse, pasi kreu me i tepin në qytetin e Korçës, 5 vjet, u punësua në qytetin e manastirit, ku njohësi të tre gjuhëve të huaja, ju dha mundësia të takohej me krerët e komitetit të fshet kombëtar për lirinë e Shqipërisë. Është kjo arsyeja që ai ishte ndër të parët pas Kajos e Malkës, që u takua nga Themistokliu në krimin e nën komitetit të Gorës. Jam nga Zbogji i Korçës, kushri ose pasardhës i fejmë Zbogjit, i cili ka qenë kushri i babait tim. Fejmë Zbogji, bashkë me Kajo Babjen, Pasha Krushovën, e shumë të tjerë, formuan komitetin për qëllimin e Gorës dhe të gjithë Shqipërisë. Luftuan me ajë sa mundën, për krijimin edhe të Republikës së Korçës ndihmuan dhe për qëllimin e Gorës nga zgjedhja turke. Janë edhe pjesëmarrës në ngritjen e flamurit në Vlorë. Por në 29 tetor të vitit 1917, sikurse Themistokli Gërmenji e me të njëjtën akuz falso, arrestohet me Pasho Kolonecin e tjerë e dënohen me vdekje, por për munges provash lirohen. Pasho Abaz Baceli, Kolaneci, 1870-1925, që në moshtëre e filloi aktivitetin patriotik duke shpërndar fshehtas libra dhe abetare shqipe, gati në tërë Shqipërinë e Jugut. Në këtë veprimtari fisnike u rrit dhe u poq ai mes vështirësish e rrezikesh të panumërta. Tre ishin vetit që e dallonin Pashon me zgorarve: besnikëria, zgjuarësia dhe trimëria e qartur. Shumë shpejt ai krijoi qetën e tij me 25 luftëtar dhe se mbylli syn për fatet e vendit, rën në në robërin turke. Pashua ishte prezantuesi i Themistokli Gërmenjit para Gjeloselcës dhe gjithë patriotve pjesëmarrës në kuvendin themelues të nën komitetit të fshet krajinor, dhe pushka e Pashos nuk reshti së shkrepuri në çdo luftim e betej organizuar nga nën komiteti në Gorë, Korçë e Pogradecë. Gjatë kohës së qeverisjes së Republikës Autonome të Korçës, ai caktohet nga Themistokliu si zëvendës komandant i ushtrisë së kësaj republike, por për fat keq, me rënien e saj, shumë nga këta krerë u internuan në Selanik. Pas vitit 1920, Pashua u caktua si komandant i gjandarmerisë
për zonat Mokër, Gor, Opar e deri në Devol. Koçi Tahir Plovishti 1882-1923. Një prej adetarve MNZ për çështjen kombëtare. Rrithte nga një dere pasur Trimash, miq të Bajotopullit, që bujarin kishte virtyt dhe sofrën e zjarrin ndezur mbante për luftëtarët. Në këtë ambient adetar e fisnik u rrit Koçi Plovishti, i bëshëm, i pashëm, i hedhur në shoqëri, tifoz i kostumit kombëtar me fustanell dhe armëve e kobureve që i mbante ngjeshur në brez kudo. U bën në thirrje fshatarëve të mos paguarin taksat, më të kundërshtonin reformat. Ai krijoi rreth vetes një mini qet, mund ta quajmë kështu, me 20-30 veta dhe kur kishte nevojë ai i çonte në përbetë të qetës Kaju Babjenit. Dhe kështu ai ka marrë pjesë në shumë luftime, që nga Osnati, nga Plovishti, në luftime në malin e Lenijes, në Voskopoj, e shumë luftime tjera. Por, dua të theksoj, më nëzishëm nga gjithë dhe avemdajde e kësaj qete, pra, edhe të Koçi Plovishti, të është pjesë marja në aksionin për mbrojtje shkollës parë Shqipe në Korç. Në vendin më të rrezikshëm, më kryesor, u vendosën gorarët e Kaju Babjenit. Me këto cilësit ralla djeloshi 24 vjeqar, u bë pjesë e konakut të Strelcës në mars 1906, si firmëtar i nën komitetit të fshet krajnor, kurse në shtator 1907, merë pjesë në kuvendin e madh të Zbogjit, ku lindhen besën 4 qetat e famshme të Gorës, e Kajo Babjenit, e Ismail Durdushës, Malk Zvarishtit, me ato të Themistokli Gërmenjit, Spiro Balkamenit, Qamil Panaritit, Qërqis Topullit dhe Mihal Gramenos. Jam i Nipi Koçiut, unë nuk e mbaj mend, me të thënë babajt, ky ishte me komitet në fshet të vindën e Themistokliur, vindën në Plovish, shkonin në Senish, bënin mbledhje në Selcë me këta patriotët që ishin fejimi Zbogjit e i. I vendosur në idealet e ti, pushka e Koçiut ushtoi nga lisi i gorarve në Pogradec, në Maliq, në Korç, kundër turqve dhe grekëve, si dhe në mbrojtje të Republikës Autonome të Korçës. Në vitin 1920, për krahu Kongresin e Lushnjës dhe luftën e Vlorës, më pas mbështeti Fanolin dhe si njeri i kompromiseve në dobi i Tadheut, gjendet në krah të prefektit Koço Kote. U vra në dhjetor 1923 dhe mbeti figure paharruar, asnjëherë si u drodh gishti, për të gora ka kënduar Otrimi Koçi Plovishti. Pasho Beqir Krushova, Bacelli, 1875-1955. Një nga figurat më të vlerësuara të krahinës lindi në Krushov të Gorës së Sipërme në vitin 1875. Qysh në moshtëre del malit kaçak dhe formon qetën e ti duke e koordinuar veprimtarin me kapedanat e tjerë gorar. A ishte një nga përkrasit MNZ për formimin e nën komitetit të fshet krahinor dhe mori pjesë në të gjitha luftimet e zhvilluara në mbrojtje të Gorës, Oparit, Mokrës, Pogradecit dhe Korçës. Pashua ka qenë mbështetës i flakët i qeverisë Ismail Qemalit. Ai ka drejtuar forcat krahinore kundra grekve në fshatin Nikolic më 24 prill 1914. Veprimtaria e tij spikati në kuvendin e mbajtur në teqen e Melçanit, viti 1917, si përkrahës i qeverisë noliste, merë gradën më të lartë si oficer i ushtrisë shqiptare. Aslan Dashamir Dolaneci,
1810-1953. Firmatar i nën komitetit të fshet krahinor për lirinë e Shqipërisë. Shtëpinë dhe pasurinë e tij i vuri tërësisht në shërbim të nën komitetit, duke u bërë strehe sigur e kapedanëve dhe qetave të tyre. Aslani nga natyra ishte rebel, gjakmëzet, i papajtuar me padrejtësitë e kopës. Në një rast godet me dru në kopë, taksa mbledhësin turk, dhe nga ky veprim, për të shpëtuar burgut, detyrohet të dalë malit si komit, ku bie në kontakt me qetën e Ismail Dërdushës dhe Fehim Zbogjit. Tepër aktiv u tregua ai në luftimet e Zvezdës, maj 1920, kundra grekve, të cilët bën përpjekjen e fundit për të rrëmbyer Korçë. Feta Aslan Goça, Karamuça, një eksponent i adetarizmit shqiptar, i cili pati fatin e madh të njihte nga afër rilindasin e shquar Abdyl Frashëri. Fal karakterit impulsiv të ti, anëroi të dilte komit maleve dhe e realizoi atë duke organizuar shok nga Vendlindja dhe vepruar në zonën e Voskopojës në bashkëpunim me kapedan të tjerë. Me shumë dëshirë në nënshkroje ai krijimin e nën komitetit të fshet krahinor dhe sunda në asnjë betejë kundër pushtuesve bulgar, turq e grek në çdo cep të Shqipërisë juglindore. Tosun Rakip Biçaku, Dërdusha, 1868-1923. Qysh në moshtëre, a i u rrente pa drejtësit ndaj shtresave të varfra e të pambrojtura, ndaj dhe ju dilte në krah, deri me rrezikim në jetë, duke u përleshur i vetëm me përfaqësues të administratës turke. Në këto rrethana, për të shpëtuar syrgjynosjes, si kurse vepronin gorar të tjerë, doli në mal Kaçak, dhe brënda disa muajve u bë pjesë e qetës e Ismail Dërdushës. Më vonë, krijon qetën modeste të ti me 8 luftëtarë, dhe pas takimit me Kajo Babenjin e Malk Zvarishtin, përqafon iden e formimit e nën komitetit të fshetë krahinor për lirinë e Shqipërisë, duke e nënshkruar atë me të gjitha pikat e programit të veprimeve luftarake në krahin e përreth saj. Lisi Gorari janë mbledhur krerët e krahinës, duke përfshirë patriotë kryesor, po edhe njerëz të thjeshtë, dhe kanë kuvenduar në lidhje me punën që duheshte bërë për pavarësinë e Shqipërisë, për pavarësinë e Gorës si krahinë dhe për pavarësinë e Shqipërisë. Ai është pjesëmarrës në të gjitha luftimet e zhvilluara kundër pushtuesve të huaj deri në mesin e vitit 1920. Ismail Emin Selimolar, 1867-1948, ka hyrë në histori si patrioti gorar që bashkë me vëllain, Mitatin, vuri në dispozicion të nën komitetit të fshet krahinor, shtëpinë dhe pasurinë e tij, krijuar nga puna si kurbetlin, njëkohësisht u bë dhe firmatar. Në rininë e tij, jetën e kaloi duke punuar jashtë vendit, në Greqi e Rumani, ku veç punës së rënd, ra në kontakt me shumë patriot të rilindjes sonë kombëtare, që luftonin fort për gjuhën shqipe. Kjo bëri të mundur që ai të vinte në Adle, të sillte libra dhe abetare e t'i shpërndante fshehur azi në trevat e Gorës, Mokrës dhe Oparit. Edhe gjatë luftës nacional shqiptare, i vllai i tij, Mitat Selimollari, ishte në krye të një siti të fshatit dhe të një qete patriotësh që luftoi që në kohën e Turqisë, mori pjesë në luftën në Pogradec, për shkrimin e saj zone, përvarësinë e saj zone nga Turqit, dhe më vonë pastaj edhe në luftë kundër andarëve grek në 1914 në Nikolisë të Kolonjës.
Hysen Tomor Pirgu, Zhila, 1880-1945. Një nga pionerët e rilindjes kombëtare, tepër i zgjuar, impulsiv, me origjinë nga familje e pasur Zhila, arriti të krijonte qetën e tij, e cila i dha mundësinë të hynte në lidhje me kapedanat e mëdhenj të Gorës e të rreshtohet krah tyre në nën komitetin krahinor të 1906-s, si dhe në kuvendin e Zbogjit 1907, për të cilët shkriu gjithë pasurinë. Trimëria e Hysen Pirgut shkëlqeu në përleshjet me forcat greke në kodrat e Qaushlis dhe Liternit e Petrushës në vitin 1913, në mbrojtjen e Korçës, prill 1914, në betejën e Leshnicës, janar 1916, në grykën e Cangonjit, maj 1920. Hyseni, ky fanolist i thekur, luftoi jo vetëm me pushk, por edhe me pen, duke lënë pas një sër botimesh me vlera historike e letrare. E pas vdekjes, i është dhënë titulli Patriot i Rilindjes Kombëtare, datë 1 prill 1964. Telha Adem Senishti, Roko, 1878-1954. Një personazh gorar, dal nga familje arsimdashëse edhe në gjendje të mirë, që ka bërë emër me luftën për liri dhe për hapjen e gjuhës shqipe. Shkollën e mesme, gjimnaz, e kreu në manastir, i cili i dha mundësinë e punësimit në administratën e kohës në qytetet Strug dhe Ohër. Telhaj ka qenë njëri i ditur dhe njohës i miri turqishtes, arabishtes dhe frëngjishtes. Në mars 1910, merë pjesë si orator në mbështetje të mitingut të madh të shkronjave, organizuar për mbrojtje në alfabetit të gjuhës shqipe në Korçë. Por ajo, ku ai shkëlqeu më tepër si njëri i ditur dhe arsimuar, ishte puna për hapjen e shkollave shqipe në Senisht, Strelz, Plovisht, Moçan, Zvarisht e tjerë. Si shumica e kapedanëve gorar, Telha Senishti ka qenë për krahës i lëvizjeve demokratike. E ashpra, maloria, e bukura gorë, 15 kapedanët që solëm këtu, përjecuar si kështjel heronjsh në të famshmin nën komitet të fshet për lirinë e Shqipërisë 1906, janë vetëm një pjesë e ndritur e historisë tënde shumë shekullore. Truali yt i lasht, mbushur me gjerdan, ngjarjesh, heronjsh, legjendash e bëmash madhore, jehona e të cilave i ka kapërcyer kufit lokal e kombëtar, njëherësh ka qenë e mbetet një tokë pjellore ku kanë gjetur frymëzimin e tyre shumë krijues, poet, shkrimtar, studiues, historian e gazetar. Besoj janë të rralla krahinat në trojet shqiptare që të kenë një numër kaq të madh krijuesish dhe botimesh të ndryshme me karakter historik e letrar sa krahina e Gorës. Sidomos pas viteve 90 me vendosjen e sistemit demokratik, ka patur një bum botimesh që kanë plotësuar kërkesat e lexuesve, si dhe vakumin që ekzistonte për Gorën në bibliotekën kombëtare, lokale edhe bibliotekat personale. Poet të mëdhenj gorar i kanë turur hymne, dashurie, vlerave të vendlindjes së tyre. Sidomos me krijimin e shoqatave adetare, Gora dhe Beslidhja Gorare, ky proces botimesh është ngritur në një stad më të lartë,
përmes artikujve të gazetave që mbajnë të njëjtin emër si shoqatat dhe librave të autorëve Koçi Petriti, Agron Agolli, Besim Shyti, Petrit Braçe, Koçi Tahiri, Selamik Kreka, Bexhet Fezolli e të tjerë. Ne si shoqat kemi vendosur që këtë të mos e ndërpresim, po ta vazhdojmë në breza, duke që dhe zona e Gorës të mos harrohet se kanë qenë trima dhe patriot. Jam kryetari i shoqatës Veslidhja Gorare. Ndodhemi në Australi për momentin. Gjithmonë jemi munduar të ruajmë traditat gorare tona, të ruajmë gjuhën tonë, kemi hapur shkolla shqipe. Duam që nëpërmjet Veslidhjes të mos harrojmë traditat e zonës tonë, të gjithë gorare të bashkuar, edhe kudo që jemi në Tiranë, në Vlorë, në Durrës, në gjithandej, neve të ruajmë traditat e Gorës tonë historike. Ndër aktivitetet e shumta të shoqatave zhvilluar në Tiranë e Gorë, veçojmë kremtimet madhështore të 104 vjetorit, 106, 110 dhe 113 vjetorit të nën komitetit të fshehtë krahinor për lirinë e Shqipërisë, njohur ndryshe si Veslidhja Gorare, ku në këtë të fundit u krye një ceremoni madhështore në qytetin e Maliqit dhe u bë dekorimi i këti nën komiteti nga presidenti i Republikës së Shqipërisë, Zotit Bujar Nishani. Tashmë Veslidhja Gorare e dekoruar nga presidenti i Republikës i ka dhënë edhe një imazh më pozitiv gjithë zonës Gorës. E në këtë aspekt edhe shoqata Veslidhje Gorare me atë çfarë ka bërë, me propozimin e saj dhe me përjetësimin e këtyre vlerave është për të evidentuar hapasapi. Na takon të gjithëve që të kontribuojmë për Gorën, për bashkimin dhe vllazërinë për gjithë gorarët kudo që ndodhen.